Ndihet keq teksa ndodhet në makinë me vajzën. Gruaja arrin të parkojë, më pas vdes. Kishte shkuar për të marrë vajzën nga shkolla. Ashtu siç bënte çdo ditë kur papritur, u ndje keq. Eleonora Malaguti u shua pas ditën e 13 janarit, kur një dhimbje e fortë e zuri teksa po udhëtonte me makinën e saj Fiat Punto në Vigarano Pieve, province Ferrara në Itali. Gruaja, pasi kishte marrë vajzën në shkollë, ishte duke shkuar për në shtëpi bashkë me të dhe një shoqen e saj. Pasi ndje udhimbjen, ajo arriti që të manovrojë dhe të parkojë makinën, ndërsa më tej ka humbur ndjenjat. Ulërimat e vajzës dhe lajmërimi i ndihmës së shpejtë nuk arritën që t'i shpëtonin jetën gruas, pasi 45 vjeçaria ka gjetur vdekjen prej infarktit. Ndihma e shpejtë tentoi që ta përmendte gruan, por ajo kishte gjetur vdekjen. Eleonora la pas një vajzë, një djalë dhe të shoqin. Veprimi i fundit i saj mes dhimbjes ishte parkimi i mjetit, duke mos rrezikuar kështu as vajzën e saj dhe as shoqen e saj.